spam, telefonicky, no, telefon. Unde si telefonii ta anche ora di domani? Non c'è, hai se c'è un pezzo. Non è che... Anni, hai se cosa per pezzo? Ci sei così? Certo, ci avanti. Ci sei? No, ci sono, ci sono, ci sono, ci sono, ci sono. Fammi una per preta? Te prez, no, ma come non andati il telefono, telefoni, si van? Ma scattera ma ne, no? Shka thiron hamon da uti boj sa në gjem kërë kalash, nuk u gjaj me shku, se në gjaj, thej. Ja, sa në që e thira fa në tani, sa shë e fundet, no. U ti kalaj e kia, Allah, se fa në jetë se ka vla da uti, e jo t'ja dhe. Në se popë shka thera. Jo. Që e jo? Një, një, i shumë në dvje. Per thar më dvje. Po, po, i shumë në dvje dhe ti. A, dhe kalu në shumë dvje. Se ka një da uti, që? Në të temë, Allah, që është me amosë, si oroj se të të morsi, me e sa të të morsi nuk ofë. Që sëtë që të që është me thirë, me. I... Ja, a? Ja, po. Ustash e për një variantën e thirëja, a da u të së më gjenë, a jo një pushtë edhe i oroj të morsi, po për shara. Non pas një, jo vjen tash. Ma gjithë të rishtë, në frate. Qo bu këtu, qyqe, dhe po da u të fshin kalash. A pa do thmi qëtë që më thërën për do të në tijë. Po shpa thmi shme i pëdallu që në thirë më thallu të të morsin. Spa thmi jesë, po me në thirë në zotanë dhe shumë që da u të në kalash. Po, në nërmë të allu të të morsin, që që këmbesh, i ki tri port papuqe për mrama, një port panduke për jashtë, një port nolle, i ki mrama, jam i farë kutije, vrë është e vogën që kaqë. Sa, mirë që t'karon me herë. Në atë kutin i ki tri u noza, kotra në gjithë këtë dure, kotra në këtë dure, për të të marë që të dikë morsin. Kotra këtë? Po, tri që u me në krejtë. Sa, mirë që t'karon me herë. Prej, që allë shumë dhjerë. A, kani veç të ashtarë e të të morë, se s'pe e mësh me dojë, kohë bakë, dojë në vërë, hajtë, të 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 të